Qa po punon? Po punë krahësh. 64 vjet edhe po mundohesh me me gjallë. Sa i merr pension? 120. 120. Unë që shtu kanë herë punoj edhe. Po, dhe me thonë me qatë pension të grus, po do të mi përtheku tani këtë shpenzimet. Që ja osë dhe me thonë, si pagë rrjedhë, se që është hala. E tjera që janë aty këtu. Pata, s'pata, e kom pas atë imunitetin tem. Po. Karakterin. Se merr vesh kurrë unë që e kom gjetë. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Gjilanit, kemi ardhur me e vizitu një çift që jetojnë të vetëm. Po shkojmë na japim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë, edhe po shpresojmë që s'kemi me harru. Hajde. Mirë mëngjes. Si je? A je mirë? Qa po ban? Si po kalon? Kemi dalë me vizitu pak. A mundu me hi? Hajde, bismillah. Faleminderit, mirë se gjetëm. A na dhezi drita, ki? A da, po vesh se më ullë më të neje? Qysh je, a je mirë? Si kalon? Qysh e ki emnin? Fehmi. Qysh? Fehmi. Fehmi? Po. Kush je? Maluku. Maluku. Me kan jeton këtu Fehmi? Veç me shoqen. Veç me shoqen. Po. Sa vjeç je? 65. 65. Po. S'paske dalë në penzion, alo? 4-5 muj. Edhe 4-5 muj. Qysh po jetoni, Fehmi? Po, qështu ka pak kanë herë punoj. Aha, qa po punon? Po punë krahësh. Po. 64 vjet edhe po mundohesh me me gjallë. Po mundohem me kum pas punu pak, kum marrë me treg. Aha. Po të më s'mujta mi përballu se gruja e smut. Okej. Po do të më marrë ma tepër me këta kanë, s'më shkoj asë. Çka ka gruja, qa smut? A janë në spital është, a? Jo, të shtëpia është, ama shkon në spital shpesh. I bie kështu. Po ka sheqerin, ka unazat, ka sytë. Harresën që to ka. Po. Banesa është e juvja, E Fehmi. joni është, po. E juvja. Do thonë qira s'paguni, këtë është e juvja. Na pas të të tokë e kom shit në katon, se mas luftës si ramë të tani, me të veç me grunë atje s'mujta me bo gjo, Po. e pa ta shit edhe në mm aty banesë. Jashtë aty të banesë që e kam të emën, Po. që të semë. E qysh po jetoni tash to? Po jetojmë që ashtu, ka pak, gruja ka një pension, invalidor, Aha. Sa i merr pension? 120. 120. Unë që shtu kanë herë punoj edhe. Po. Dhe me thonë me qatë pension të grus, po do të mi përtheku tani këtë shpenzimet. Që ja osë dhe me thonë, si pagë rrjedhë, se që është hala. Aha. E tjera që janë aty këtu. Po. E për çka keni nevojë më të madhe, Fehmi? Po, Për çfarë po jekni më shumë ti? po kë hjek ma shumë të gruja për Ilaçe, a? ilaçe, për shembull. Aha. Një ushqim e pas pak më shëndetshëm. Po. Kështu. A po del kush me vizitu në herë, me ndihmu diçka? Po, jo, dhe po nuk jemi anku, për të thënë drejtën, e gruja pas ka bo kërkesë, unë, Po. unë nuk e kisha pas atë mendje hiç. Aha. Veç kur s'më ka kallu, s'më ka vetë, Po. se po bëhet ka në nervoz, se, Aha. se sheqeri është pak, Po. ose ka zonë e gjishta si kanë pitika që të ketë, në sheqerit. Po, Zoti e shëroft. Amin. Ajo merr në spital, a? Po me të në ambulancë atje, Aha. në të mjekët specialistit është, sa vandot i bënë tjera. Po. Kom pas e thënë me kom të po që Aha. unë asë e kom di që ka bë kërkesë të këtu. Po. Se unë jam një person që S'dorëzohesh, a? Ja, kur kërë nësë, kom thonë, Aha. pata, s'pata, e kom pas atë imunitetin tem, Po. karakterin. Se merr vesh kurrë unë që e kom gjendjen. Aha. Se jam asë i mirë. Po, Zoti të ndihmoftë. Si afroj nga zemra. Ani, masi tash të erdhë koha më qel, masi veç e ka ardhë, kallzëm, për çka keni nevojë ma shumë që me ditë edhe na, që mos më harru tani. Po, Apo ka shpenzime shumë të rryme se, se sene? po ka shpenzime të rrymës normale. Se tash krejt me rrymë kemi. Janë dhejme tjera. Që Po. të vjen pas. Fëmijë s'keni, Fehmi? Ja. S'keni pas. Kena pas, po na ka vdekë edhe ma jo. Ka vdekë, Zoti më shëroft. Që është që ato nevojë, për veshmbathje s'ka nevojë. Ushqim që është naj parat për barna. Për barna, apo janë shtrejt barnat? Për gru? Për besë, kur gjashtajtja. Ka gjashtajtja. Në bli kam do faktura, e i ka qua që kishe komuna m'ja kompenzu do. Aha. Dhe që të ka dhënë 90 euro asnjë nuk është. Po. 20, 30, 50. Deri 100 kusur. Do bilas që ki mujtë me i marrë. Po, krejt pensionin në bama. Ma nuk jam mjafton. Nuk jam mjafton. Sa ja ka dhe me inhalim në kry, ka problem shumë. Astmatika është. Po. Zoti ju ndihmoftë. Në qështë. Ja. Unë i japa dhe i kurajim, se unë i kry do të këtë punë të vëllaj të A po, punë të shtëpisë ta? Pa, pa tjetër, prej punës në konti kënë të busë, si të i hini. Mashallah. Mashallah, të rritë Zoti. Dhe nuk më vjen mërzit, se di zarë, po ta okë edhe perëndia një Ma, sa mirë 64 vjetë edhe më nuk është alo. Unë jam majtë, unë po të kallzoj kur vetë nuk e kom në shtru edhe. Po. As s'kom thonë kjo Allah ku kom maru, pa. Pa i se bëhet mirë. Po, me emër të Zotit. Po, se po s'ka, kjo jeta është e shkurt. Ha pate, ha s'pate, dyqysh po kalon jeta. Po. Ditë po shkojnë mirë keq. Një po duhet me pas një durim edhe me pas një vetëbesim në veti. Po. Se se ta kish besimin në veti, ki te Zoti. Normal. Se me dalë këtë për aty do më si po bësh për mi kompetent. Ligjin se me me ndodhë. Natyra ka kriju që shtu edhe. Të çdo kush e ka fatin edhe kornizat e veta. S'un del për aty. Angazho, mësu, veç ato shka kije. Qartë, e vërtet është. Në rreth, të përsanë se. Aman s'ta më na qelë të neve. Qëto janë 300 euro, i keni prej mërgimtarëve janë. Zoti ju shpërbleftë. Amin. Edhe sa keq për një vetëm. Jo, s'ki pse me një vetën keq. Elhamdulillah prej Zotit që e kena njëni tjetrin, e ty halal të koftë mas pari që më nuhesh edhe... Nuk jam mësu kurrë edhe me, me marrë për dikujna. Me dhonë kum dhanë. Po. Kur e kum pas mundësinë, po tash. Inshallah, ju ndihmon Zoti, e grunë Zoti e shëroft. Faleminderit, inshallah edhe juve edhe atyre që i kanë si. Amin. Amin. Gjithçka është ma mirë. Se tash nevojat po janë ndryshme. Unë u gëzova, ku menu që jeni edhe në qira, po mirë që ka banesa Jo. juve. Se me rrajt nuk rrajt, bile ju veç e gru se pse s'ka ke bon. Aha, Tash na kem banesën kur të vinë ta shohin pak rriu prinë. po. Sa më e kum qu ato. Po këto një me i kemi bon, na kur i konë ma i fort, i kum pas. Po, po, po tash Ja mosh. bëj ke baba në dirë, ke... Unë edhe kem bo tash në armë më pa dikush. Bëlli kum pa. Kush do më pa? Sa, pa që kur pak lodhë tash. Edhe unë, tash, minimum ku në një fjalë të mirë mujë më thonë. Po, qartë. Vetit më. A e din numrin e telefonit tanë, përmash? Po, A e thu? Thuje. 045, 603, 421. 603 421. Po. Okej. Do të thonë tash e kanë njerëz numrin e telefonit edhe kanë me të ndihmu ma shumë. Me emër të Zotit. Edhe me angën me pi ju kemi ble. E inshallah s'kena mi harru. Faleminderit, po, po më vjen keq shumë për një vetën tjetër. Jo, tamam puna. Stanin. Se jena për njëri tjetrin jena. Amin. Ne. Se mue, numri shoqës ma mirë blerë se ajo pak ma, Po. ma në gjendje që e meriton. Se mu më po dikush thot që ku ka ish noshë se. Po, ja, Se unë ti- e ku mojtë vetë, po s'ka dhe. Ti s'po dukesh se 64 vjeç. Po. Jo, nuk dogna se unë në shimruna, heci ka pak bëja pak aktivitet, do më thonë, Po. nuk jam mbyllë. Për kundër atyre që i kemi pasur në apet e jam. E kum lënë një par hapësire rezervë për veti, se edhe unë me më dorëzu tani kush. Po. Shkolla ki diçka të kryne. E kam shkollën e mesme këtu në gjimnaz. Veç të mesme, na? Po, në Prishtinë jam kam psikologji, pedagogji një dy vjet. Në kohë, se na jem gjeneratë e luftës. Po. 80, 81 që atëherë. Tani më Dhe mos ata ata. kanë deviju sene që demonstrata jo është tari shkive, Na. jo familja, jo që shtë dhe thonë. Ma ka shirë pak historia. Po. Po çka më bën? Zoti ju ndihmoftë. Amin, faleminderit. Dashën njerëz mirë, ata që dojnë me ndihmu këtë çift. Kush don? Janë në Gjilan numri e telefonit veç se e dham. E, gruaja është e sëmur, kështu që është tankohen në përdorim të ilaçeve. Ju ftoj mos me harrua me ndihmu sado që keni mundësi. E na inshallah veç shihemi për mirë e për hajër si gjithmonë.